Pse më don ti mua? Si pse të dua? Ore, kur e don dikë, e don për diçka. Për çfarë më dashuron pra? Me që ti po thu që ke Ti për dashuri. çfarë më dashuron mua me që ke thënë që edhe ti më don mua? Unë? A më ke thënë që të du? A më ke thënë që je e vetmja? A më ke thënë Jo. Alba mos mu largo? Jo. Të lutem shumë mos më gënje Nuk është këtu e para vërtetë. syve se i ke bërë këta gjëra pa lesajër. Nuk është e vërtetë. Ti nuk don ndale, nuk don të kuptosh. Unë nuk kam Unë e çfarë të kam bëj. kuptuar Të lutem, ndarjen tonë, shikoje edhe ta gjërat, respektoj jetën hape që po vazhdon. horizontin dhe Ama kuptoj njerëzit se realiteti njerëzit nuk janë Nuk të njësoj. pengon ty e të Unë nuk jam vazhdosh një numër, jetën që po unë jam vazhdon. një dhe i vetmi. Dhe unë nuk jam një numër si të tjera që më dhe ja thua dal këtu në një vetëm. thes. Unë çdo vujtje e kom kalu vetëm. Edhe shumë Çdo gjë e bukur kom ta bo kam vetëm. vlerësu Dhe nuk këtë mund të gjë ta të jap. ty. Nuk mund të ta jap. Ta kam vlerësu Ta jap këtë gjë dot. të ty, për Nuk ta bashkëpunim jap e po dot. që je. Unë hec, I Se po ride dua alone. tani.